Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Ilirian Celibashi, i ka bërë thirrje të rinjve shqiptar të bëhen pjesë e votimeve në zgjedhjet e 25 prillit. Përmes një postimi postuar në rrjetin social zyrtar Twitter, Celibashi nxit të rinj që të bëhen pjesë e procesit demokratik. Inkurajoi të rinj shqiptar që të angazhohen në procese demokratike të vendit dhe të marrin pjesë në zgjedhjet e datës 25 prill 2021. Zgjidh, voto, vendos, shkruan Celibashi.